Përvojnë e gjatë si trenere pedagog po e transmiton te gjeneratët e reja. Treneri Gazmend Haliti ka hapur shkollën e futbollit Kick-In, me të cilën synon zbulimin e zhvillimin e talentëve të rinj, e cila është veçantia e kësaj shkolle të futbollit, tregon themeluesi i saj. Metodat e kësaj e këtij programi të punës me këto mosha është loja e zhvillimit tyre në lojra 2-2, 3-3, 4-4. Ku ekspertët e futbollit gjerman e kanë paraqitur sepse fëmijët në këtë moshë mund të zhvillohen në këto lojra ku kanë shumë kontakte me top, mund të shënojnë shumë gola, edhe në anën psikologjike nuk do të karkohen shumë. Teksa futbollistët e rinj janë të kënaqur që janë pjesë e kësaj shkolle. Unë e quhem Taulan Zefa, e kam 10 vjeçar edhe unë luaj që ndoket 5 vjeç. Mun pëlqen kur ne ushtrojmë driblingin dhe shutimin. Unë ushtroj që 1 vjet dhe më pëlqen futbolin sepse më pëlqen me driblu dhe me shutu. Këtu kur vi më spori, kam qef që të luajmë disa shuta, ndonjëherë treneri bën disa ushtrime për shuta dhe ato më pëlqejnë sepse shutin se kam shumë të fort. E në vitin 2023, planet e shkollës së futbollit Kick-In janë pjesëmarrjet në turnee ndërkombëtare. Që në vitin ashëm do të jemi në turneu në Gjenevë, turneu ndërkombëtar me ekipet të njohura, besojmë se do të kemi rezultate dhe fëmijët do të kenë një paraqitje të mirë, do të mundohemi ta bëjmë një ekip shumë të mirë, ta komponojmë një ekip të mirë. Trajneri Gazmend Haliti ka qenë pjesë e klubit të Prishtinës së dhe kombëtarës së Kosovës për grup moshat U15, teksa tash një vit ka themeluar shkollën e futbollit Kick-In, e cila punon vetëm me grup moshat e reja.